Unë do t'i kërkoja presidentit Republikës, i cili edhe i ka takuar kontrollorët e trafikut ajror, edhe ka kërkuar informacion nga Alp Control, dhe Alp Control e ka dërguar informacionin tek presidenti, që të shprehet sot publikisht për këtë situatë. Pra, a mundet shteti të kompensoj kontrollorët e trafikut ajror, kur nuk ka pasur kur një involvim financiar në këtë ndërmarje, a mundet sot shteti, zoti Meta i ka të gjitha të dhënat, ja kemi dërguar edhe pagat, nivelin e pagave të punonjësve para vitit 2020 edhe sot. Po a mundet shteti të kapet peng nga një grup njerëzish, të cilët kërkojnë që të marrin se cili prej tyre 15 rroga sa çmer një shqiptar, pra 4400 dollar për një person do të ishin njësoj sa 14 shqiptar. Dikush mbrëm gjatë negociatave ishte shprehur dhe kishte thënë që po 60 ne jemi ne nuk u bën nami. Jo, faktikisht ju kërkoni që të merrni sa 600 shqiptar. Dhe unë të disha që të dija nga zoti Meta, a mendon se duhet blokohet trafiku në Republikën e Shqipërisë, dhe këtu mos vinë vaksina, dhe këtu të mos lëvizë as kush, as ata që kanë prerë biletën për të ikur tek njerëzit e tyre, dhe as ata që kishin prerë biletën për të ardhur në vendin e tyre, dhe as të vdekurit nga jashtë për të varrosur në Shqipëri, edhe as të smurët. A duhet vallë vendit kapet peng, se ky është një gru shteti, të kapet peng vendi sot nga disa persona të cilët janë të pak nashur dhe janë shumë të stresuar me pagën 2.490 dolar, dhe në qofë se nuk ja bëjmë 4.400 dolar, atyre ata do të mbajnë vendin peng. Kjo është një çështje fatkeqësisht, pavarësisht se unë erdha në Rinas jo për dëgjuar, për të thënë drejtën, kërkesën që nuk bëhet fjalë ose të iki dhe të bjerë dhe të anullohet vendimi këshillit mbikëqyrës dhe na jepni paratë ose nuk ka trafik. Erdha që të flisja me ta për të sqaruar që kjo nuk është një lojë. Sot këtu preket çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë. Këtu preket siguria kombëtare e vendit dhe këtu është prekur dhe e drejta për lëvizjen e lirë të çdo qytetari.